Do të flasim tani për faktin se pritjet e qytetarëve për t'u paisur me dokumentet e udhëtimit po shkojnë deri në 3 orë. Agjencia e Regjistrimit Civil ka thënë se shkaktar kryesor i krejt kësaj tollovie është rritja e madhe e kërkesës së qytetarëve për t'u paisur me dokumente pas liberalizimit të vizave. Tollëvitë të tilla pothuajse janë bërë të zakonshme në Agjencinë e Regjistrimit Civil në Prishtinë që nga heqja vizave. Arsyeja po del të jetë kërkesa madhe e qytetarëve për t'u paisur me dokumente udhëtimi. E kjo po shkakton pritje disa orëshe. Ka rënë me pritje 3 orë, minimumi 3 orë, ndoshta edhe më shumë. Prej orës 12, kemi në randë nga qiti jo pauza që tash me zori krejt. Ka marrë për letën njoftim, se më ka u letën njoftimi para një kohë gjatë vëma në pengi, edhe ku marrë të me prit, 2 orë kom prit. Pasaportë me tërhik, kur djollë dhe për veti, 2 orë kom prit, 200 veti në kom para mi. Për këtë situatë, është në djeni shefi ekzekutivi agjencisë për regjistrimin civil Blerim Samaj, i cili tha se fluksi është shkaku i kërkesës e madhe, por edhe fokusimi me i madhi njerëzve nga gjithë Kosova në këtë qendër. Ditë më parë, kjo agjencion për shkak të fluksit të madh të qytetarëve filloi punën edhe të shtunave, por u tha se nuk ka pasur interesim nga qytetarët dhe se është ndërprer puna në vikende.